Обезбедуваме 750 милиони евра. Sigurojmë 750 milion euro subvencione dhe 600 milion euro investime kapitale dhe projekte për zhvillim rural deri në fund të mandatit. Kemi plan konkret që të sigurojmë prodhim rekord vendor të ushqimit në vlerë prej 1.5 miliard euro me eksportin e prodhimeve vendore që do të mbërrijë 1.25 miliard euro. Investojmë 100 milion të reja për zhvillim rural. Nga 10 deri në 15 mijë euro, rritet granti për mbështetje të buqeve të rinj. Do të ketë investime në sistemet e ujitjes me mbi 20 mijë hektar të rinj.